Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 180, 12 banorë të Skillimit në Afrikën e Veriut ekzekutohen pasi ishin të krishterë. Kjo është e dhëna më e hershme dokumentuar mbi praninë të krishterëve në atë pjesë të botës. 1203, Kryzata e Katërt, një flotë venedikase me kryqëtar në bord, sulmon Konstantinopolin dhe e marrin atë. 1791, antarët e gardës kombëtare franceze nën komandën e generalit Lafayette hapin zjarr ndaj një turme jakobinësh radikal në Champ-de-Mars në Paris gjatë revolucionit francez, duke vrarë deri në 50 njerëz. 1821, Spanja i dorëzon Shteteve të Bashkuara të Amerikës Floridën. 1867, themelohet në Boston, Massachusetts, shkolla e mjekësisë dentare të Harvardit, e para shkollë dentare në SBA e lidhur me një universitet. 1898, ushtarët spanjollë në Santiago të Kubës ju dorëzuan forcave amerikane gjatë luftës spanjolle-amerikane. 1917, derisa Britania ndodhej në luftë me Gjermaninë, familja mbretërore britanike ndërroi mbi emrin nga Saksekoburg-Gotha në Windsor. 1918, car Nikolaj II i Rusisë dhe familja e tij vriten nga bolshevikët e Çekas në shtëpinë Ipatiev në Jekaterinburg në Rusi. 1918, Ania Carpathia, e cila kishte shpëtuar 705 mbjetuarit nga Titaniku i mbytur me 1912, fundoset pranë brigjeve të Irlandës nga një anije luftarake gjermane. Nga 55 njerëz në bord, shpëtojnë vetëm 5. 1936, lufta spanjolle civile, një rebelim i forcave të armatosura kundër qeverisë majtiste zgjedhur nga Fronti Popullor, shënon fillimin e luftës civile të Spanjës. 1945, presidenti amerikan Harry Truman, lideri sovjetik Joseph Stalin dhe kryeministri britanik Winston Churchill filluan takimin në Potsdam gjatë samitit të fundit aleatëve të luftës së dytë botërore. 1955, u hap Disneyland në Anaheim të Kalifornisë. 1967, saksofonisti dhe kompozitori muzikës jazz John Coltrane ndroi jetë në moshën 40 vjeçare. 1979, presidenti Nicaraguas Anastasio Somoza dha dorëheqjen dhe iku në ekzil në Miami. 1990, udhëheqësi palestinez Yasser Arafat, 61 vjeç, martohet me Suha Tawil, 27 vjeçe. Suha u bë e njohur si veprimtare për të drejtat e grave. 1996, një aeroplan Boeing 747 që ishte nisur drejt Parisit shpërtheu në New York pak pas nisjes nga aeroporti ndërkombëtar John F. Kennedy. Të 230 personat në bord humbën jetën. 2000, Gjermania pranon të paguajë 5 miliard dollar për viktimat e periudhës së mizorive naziste. Viti 2000, Bashar al-Assad, i biri Hafez Assadit, u bë presidenti 16 i Sirisë.